që merë një ju në hundë, pikat që merë një ju në sy, ose pikat që merë një ju në vesh. Pikat në hundë, a e prishin a gjërimin? Po, nëse shkojnë në e prishin, Pse? Sepse është fut diçka në trup në përmit rrugve të, të ushqyërit. Po nëse është diçka për shumë sprajt i letë, që një ju e menagjon situatën, a prishet, nuk prishet po pikat që merë një në sy ose në vesh. Ndërko që shije në ilacit mund të ndjesh në fyt, e bon pikën në sy dhe ndjen shije në fyt, e bon pikën në vesh dhe ndjen shije në fyt. A prishet në këtë rast? Jo. Pse? Sepse me të vërtet ka debërtuar diçka në trup, po nuk ka debërtuar në përmjet rrugve të, të ushqyërit. Qartë? Po, kjo vlenë edhe për Uh, sumpostën, kështu quhet. Pra nëse është një ilaç i caktuar, që e merr njëu nga postë, dhe i thësia i ilaçit vjen gjithë stomak, për shembull, le të themi, sikur dhe e ndjen shijen e tjerë e tjerë, a prishet? Nuk prishet, se sepse nuk është për rrugëve të të ushqyerit. E qartë?